duke sulmuar spakun në këtë pikë, a nuk zhvlerësoni institucionin ku ju si parti keni dërguar LSI-a më parë, po dhe ju si Partia e Lirisë si vazhduese politike LSI-s, keni dërguar pikërisht ankesat për inceneratorët? Sigurisht, Partia e Lirisë është edhe një parti institucionale që respekton ato institucionet e shtetit shqiptar, por nuk do më thënë që nuk përgjigjet kur ata janë indiferent ose me keqdashje nuk marrin. Rasti i inceneratorëve ka 558 ditë që është Partia e Lirisë ka depozituar një dosje të madhe, nuk bëhet fjalë për disa qindra, po për 128 milion euro që janë marë popullit shqiptar, taksa paguzve të tyre dhe nuk dihet se ku kanë vajtur. Pikrisht ky është edhe qëllimi i demonstrimit sot, që u bë përpara vendit të inceneratorëve, që sa më shumë njerëz të sensibilizohen dhe të shikojnë që ky inceneratorë, pavarësisht se ju janë vjedhur paret popullit shqiptar, nuk ekziston. Dhe akoma sot Bashkia e Tiranës paguan nga 29 euro për një periudhë 30 vjeçare, edhe kur nuk ekziston një gjë e tillë. Prandaj është pikërisht vajtja në vendin e krimit. Pse e quajmë vendin e krimit? Për arsye sepse ky është akti më madhor që asnjë qeveri në ruzullin tokësor, duke përfshirë edhe qeverit më të ulta në nivelin e demokracisë që mund të jenë në Afrikë, do kishin reaguar ndaj një daljes e një korrupsioni të këtyre përmasave. Prandaj, Partia e Lirisë këtë e pa si një detyrë morale, me që e ka ndjekur, e ka quar për para, dhe sigurisht me pretendimin që ky popull, i cilit i mungon transparenca, nga një qeveri, që i fshet të gjitha faret, përpiqet që t'imbuloj ato, të shikoj direkte në vendin e krimit se çfarë ka ndodhur me paratë e tyre. E dyta, nuk është vetëm sensibilizime, kjo është një politikë që Partia e Lirisë kërkon që ky sensibilizim të vijë në të gjitha aspektet. Ne jemi për 10 vjet shikojmë një pushtet të konsumuar, i cili ka vend për të protestuar në mënyrë individuale, kolektive, me grupe interesa. Do të vemi çdo javë për para parlamentit për të bërë platformën popullore. Do më thënë, koncepti jonë është që kjo protest nuk mund të bëhet vetëm njerë me një organizim të madhë, po për të arritur atje dhe mos u larguar prej sheshit, deri sa popullit të vendosi fatet e ti, duke detyruar... Jo, kjo do më thënë që populli të detyroj një qeveri të papërgjeshme, një qeveri që ka abuzuar me pasurinë. Nuk flasim për asë për revolucion, asë për gjëra. Me gjithë se jemi detyruar që jemi për para një situate te për kritike për të ardhme në vëndit. Këtu nuk bëhet fjallë për çështje rotacioni politik, asë për pushtetin e Partisë Demokratike, asë për Partinë e Lirisë, tu bëhet fjallë për shpëtuar Shqipërinë dhe rikthimin e Shqipërisë drejt demokracisë. Prandaj, ne do të protestojmë, kjo është drejta jonë demokratike, ne kemi detyra, po kemi dhe drejta, dhe një e drejt është që kjo qeveri e cila është e korruptuar deri në palc, ti përgjigjet minimalisht asaj kontrate që ka shkrua me popullin, për arsye sepse është e përkoshme, nuk mund të jetë një qeveri që të marri pushtetin. Ambasador, të lutem, falë. Unë po ju lëtë flisni politikisht me gjithset, të me potisha gazetarët, në thonë të dikush, shefi im, qa sinkronit do i ndash, ne shos të thëja zdi qa sinkronit i ndash, se s'po dikut s'po ngel gjë nga to që po thotë. Më falë që po të them hapur. Tani, pyetja që unë kam është, juve thatë, do ulemi në shesh dhe nuk do lëvizim. Tani, në ullur në shesh dhe mos lëviz, ka qenë Janukovici në Ukrajinë, që ndodhi me i dani dhe... Tani, me që i keni background diplomatik, dhe në sa po përmëndëm stabilitetin... Po dhe rama me qadra, po nuk prodhoj gjë. Ose basha me qadra. Ose basha, po nuk prodhuan gjë. Tani më fali se këtë ambarë. Duke qenë që sa po folën për stabilitetin për cilin ka nevojë rajoni, kjo gjëja, mendon se do ndodhi, i besoni vërtet ju kësaj, apo e thoni për këshu për politikë, që të ulemi në shesh dheri sa t'i i qeveri? Jo, fatet e Shqipërisë i zgjidhen shqiptarët.
Ne këtë po flasim. Okay, pra, po, doktor Berisha ka thënë me protesta nuk vjet në pushtet, thotë ka thënë doktor Berisha. Si? Doktor Berisha ka thënë me protesta nuk vjet në pushtet. Jo, nuk e ka thënë kështu, e ka thënë herë pasherë në revolucion. Tani të lutem. Ai thot revolucioni vazhdon. E mirë, tani Ta sqarojmë këtë gjë, shikoj. Tani revolucioni, se ka revolucion e Windows 95 ai është revolucion. Jo të gjithë revolucionet vëlla bën me lufsi 1789. Miku im, të them diçka. E para, ne kemi një Berishës ka kontekst gjërasi ka thënë. Një pozicion shumë konfort. Është era e parë që në Shqipëri interesat e popullit po rriten. Çështja ka arritur në një krizë të tillë, që është vetë populli që është shumë më përpara në kërkesat e tij se partitë politike. Dhe prandaj ne po udhëheqim për të realizuar dhe rikthyer ato aspirata që ata kërkojnë që të vendosen. Okay.